KSC sa i përket sfidës që ju është dhënë. O Dini, të lutem, veç pak të them një gjë për Semikon, o Dini. Hajde, Rovena. Më fal, unë kam premtuar që çifti të bëj një këngë, kështu që nëse vërtet do të jenë shumë shpejt çifti, ama çifti me dashnit vërtet, jo kështu për gjingi gjingi loj, kismet, kismet, okej. Mirë, atër ke kua që brenda sa esh me... Me mendu këngën, sepse po besoj tash të shohim se si do rrjedhin gjërat për Kevinin në pranën.